Nuk është turp me thonë, vallaj se di pyetjen edhe ma mirë mos me nxit tensionin, edhe se fjala fjalën se mund kurrë. Po. Edhe domethënë fjala fjalën e qetë, vjen puna te keqpërdorimi, kështu që gjëja më e mirë o më e qetë është me thonë vallaj se di pyetjen, le të vazhdon kush e di edhe kështu që shkon krejt në rregull. Bravo, bravo, bravo. Po çfarë ke për të na thënë? Ke ndonjë poezi për të na thënë apo çfarë ke për të na sjellur për miqtë tu që keni në shoqërim atje? A mund të të kontaktosh atë mikun tuaj Kingun? Po unë i shkrujta një shoqës në qoftë se ja i ka zënë, se ajo po rri aty në me ta, ajo ma ka çu llajfin e atij, po unë i thash jo unë te ju s'muna marr, po ju ndeshi marr te na, se na jemi të lidhët me radio, s'muna që taj me dal piktuit me humbën radion e që taj kujt diçka bo, po na thojna si çdo herë ty Kosovë. Ty Kosovë të dojmë të lirë, të jesh si një trëndafil n'erë. Të bëhesh si një lule që jep aromë, po presim që një ditë të lulëzosh, Kosova ime e dashur. Gjithmonë kam vuajtur dhe do të vuaj për ty. Asnjëherë zemra nuk e ndal dashurinë që ka aq të madhe Kosova ime. Më ka marrë malli ta shoh Kaçanikun tim. Kur do të vjen dita të shkoj në Kaçanik. T'i shoh shokët, vëllezërit dhe miqtë ku isha në Kaçanikun tim. Sepse lotët më pikojnë jam mërzitur në tokën e huaj. Kaçaniku është vendi më i mirë dhe më i bukur që e dua. Atje kam edhe vllaznit që më presin. Ti pranverë që sjell vetëm gëzimin. Mos ma sjell lotin, por sillma dashurinë. Atje të shkoj të rri në Kaçanikun tim. Ditët afrohen edhe unë pregaditem për pushime. Mendoj se do të shkrihem dhe do të kënaqem në Kaçanikun legjendar e historik. Rrugët e qytetit buzëqeshin kur i presin mërgimtarët. Çdo herë edhe ata gëzohen, sepse ju mungojnë njerëzit e vet. Edhe neve na mungon dashuria. Por sonte kam një lloj mërzie, sepse Kaçanik vdiq njeriu më i mirë, më i dashur, që e dashtën gjithë Kaçanikun. E ai jet shembull dhe legjendë, në qoftë se ai ka vdekur, veprat do të jenë të gjalla. Nuk i harroj asnjëherë. E kisha edhe arsimtar. Më mësoi dhe më edukoi në edukatën më të mirë. Por sonte vuaj dhe qaj, sepse nuk mund ta harroj e kisha shumë, shumë të dashur. Njohurinë dhe dijen ai ma dha mua. Prandaj pse mos të qaj, kur sot unë sikur ai që më ka mësu mua edhe unë flas, e deshta dhe do ta dua, por ndarja e tij tronditi Kaçanikun legjendar e historik. Prandaj i qoftë i dhe i lehtë dheu i Kosovës. Kjo ishte një poezi kushtuar profesorit tem Xhemajlit. Ngushllime, ngushllime, lavdi, ngushllime. Po, tjetër ke për të thënë diçfarë tjetër se ne jemi në emision tani? Po kështu me që gjithmonë ju tham njerëzve vëllezër motra kudo që të shkoni, kudo që të kaloni prej Radio Yje kurrë mos u largoni eja këtu se këtu e gjeni qetësinë e shpirtit por Edhe sonte do të na kënaqë Goni me temën e vet që e ka pregaditur sepse ky din të bën pyetje dhe din ta nxehë edhe atmosferën sa ma mirë kështu që edhe unë do të mundona me këngë me poezi me humor e gjithë së bashku ta kalojmë këtë natë të mirë. Shkojmë tek një poezi pra nga mua dhe qëndroni këtu, Ramadan Rekën e kemi këtu, Ganimetën, kemi edhe Rexhepin, po ka edhe shumë të tjerë, po ka edhe dy faqe zyrtare që na ndjekur, 2.2 Shqiptare dhe dy yjet. Ta bëj një, ta lexoj një poezi dhe pas asaj poezie prapë do rikthehemi këtu. Ti më ke pas me lexu më ke thonë, po s'e di a e ki aty. Poezinë tënde a? Po. Nuk e kam, Dan, nuk e kam. Atëherë u dashka me ta çue. Atëherë pra, ë, më dërgo në Viber, mund të të dërgosh në Viber? A mund të dërgosh në Viber? Dani, më dëgjon? Nuk dëgjohet Dani, nuk e di pse. Po, po, ta, ta dërgoj, ta dërgoj që ta i vetëm ti Në Viber. Atë në çka Po. derisa ta vazhdoj. Shkoj pa tek një poezi pra që ka ardhur. Hapa sytë sot rastësisht. Gjeta ca mesazhe që kisha harruar t'i fshija. Ishin mesazhet e komunikimit tonë. Që në fillim, pothuajse për një moment, u bëra gati t'i fshija. Dhe ato pa i lexuar fare. Por, e që më prengoi malli dhe mungesa jote që kishte pushtuar qenien time kohët e fundit. Zot, si s'po më dilte ky shpirt nga vendi dhe sikleti. Sa i pafajshëm ishte ai komunikim që sa të thjeshta dhe shoqërore fjalët ishin. E herë qeshja me zë të lartë dhe më pushtonte një uragan dhimbje shpirtërore. Aq më kishte marrë malli për ato kohërat të cilat si pa të kuptuara më kishin mbërthyer në krahët e tyre. Por momentin harrova që.